Në cilën zonë kemi fshatin Kurvelesh? Fshatin? Po. Për mua është pyetja. Po. Si se zonë? Është zonë. Fshati i cili ka diku te 12.000 banorë, është afër një qyteti të madh, ka fitu partia socialiste atje sash. As që pas të ndëgju, bile, pra të shumë. Pak të. Shqipnia e dini ku është? Ku është? Në Tepelenë. Faleminderit shumë. Edhe pse Përshëndesim gjithë me kon vizitu banorët Shqipërinë e e Jugut. Kurveleshit. Është më zonë, si zona e Rugovës, si zona e Llapit. Emri, A emri. është pjesë e Shqipërisë të Jugut atë? Pjesë e Shqipërisë të Jugut. Po. Vlorë, Berat, Lushnjë, Gjirokastër, Po, i po. marrë Tepelenë. Se kam.